Apo do këtë vetja ma i mirin Big Brother atë shka, që ka ka rishmanja. Kush ta, kush e ta që qenë? Ja, djemë të bukur ka këto, si veç ti. Po ti pethu që qenë, unë se thashë shpirt. Ti te, që re zemzemi, lëkom. Halo ma i bukur është kë? Lëkom. Lëkom, që shkanë po, si te zi po. Tarzan djallësh, trupin si lëkom, kitë fotla, fotla. Me bar. Me bar. Me bar. Me bar. Blerando është i bukur, kjo çka je ti? Blerando është i katur. Edhe Blerando si lloj. Dania. Faleminderit. Me tut. Me tut natën. Kujna? Danis. Se qelkojmë kor njërë mujt. Qashtu e kaj strategi? Se ka, se ka, e ka gojnë e mamë dhe për tutë. Kejt mirë. Edhe kejt farë natën, super. Po, shumë bukur e ndosë.